për që ditin 20 dashur. Sot në lëndën e matematikës do të zhvillojmë një sinë mësimore ari, të cilin mund të gjeni në librin Matematika 5, faqe 118. Në zës të dashur, më herët kemi mësuar se për të matur si përfaqe të ndonjë figure ose si përfaqe të vogla përdoret metri katror. Sot do të mësojmë se për të matjen e si përfaqeve të mëdha, si për shembol arat, livadhet e të tjera, përdoret një si më të mëdha se metri katror. Në figurë është paraqitur një pjesë e si përfaqe se një livadhe. Si do të bëj matjen e ti? Për të kryer këtë matje të sipërfaqes së mëdha, ne marrim arin si njësi matëse. Katrori me gjatësi të brinjës 10 metra quhet një are. Dhe shkruhet 1A. Nëse shumëzojmë numrin 10 me 10 me numrin e gjatësisë së brinjës, atëherë ne do të fitojmë 100 metra katror. Çka do të thotë se një are është i barabartë me 100 metra katror. Vazhdojmë me zgjedhjen e detyrave në ushtrimin 2. Në detyrën e parë duhet të gjejmë se sa metra katror kanë 6 are. Shumëzojmë 6 me 100 metra katror, pasi dim se një are është i barabartë me 100 metra katror dhe fitojmë 600 metra katror. Po nëse kemi 4 are e 80 metra katror, atëherë sa metra katror kemi gjithsej? Shumëzojmë 4 me 100 metra katror plus 80 metra katror dhe mësojmë se 4 are e 80 metra katror janë të barabarta me 480 metra katror. Në shembullin tjetër, kemi metrin katror të cilin nuk të shëndrojmë në are. Kemi 300 metër katror, sa are bëjnë gjithsej. Shumëzojmë 3 me 100 metër katror, pasi dim se një are është i barabartë me 100 metër katror dhe gjejmë se 300 metër katror janë të barabartë me 3 are. Kurse në shembullin tjetër kemi 650 metër katror për të shëndruar në are. Shumëzojmë 6 me 100 metër katror plus 50 metër katror, gjejmë se 600 metër katror janë të barabart me 6 are plus 50 metër katror. Në vazhdim, keni edhe shembuj të tjerë të cilët mund t'i gjeni duke u bazuar në shembuj para prakë. Vazhdojmë me detyrën 3, ku arin duhet të shëndrojmë në metër katror. 7 are është e barabart me 700 metër katror, sepse 7 shumëzu me 100 metër katror është e barabart me 700 metër katror. 12 are është e barabart me 1200 metër katror, sepse nëse shumëzojmë 12 me 100 metër katror, fitojmë 1200 metër katror. 3 të plota e 1 e 2 të aret është e barabart me 350 metra katëror, sepse nëse shumëzojmë 3 shumëzu me 100 metra katëror, fitojmë 300 metra katëror edhe 1 e 2 të është e barabart me 50 metra katëror, sepse duhet të pjestojmë 100 me 200, pasi është gjysma e 100 metra katëror, pra fitojmë 50 metra katëror. 1 e 2 të aret është 50 meter katror, sepse 1 e 2 të e 100 meter katror është e barabart me 50 metra katror. Pra pjesojmë 100 me 2 dhe fitojmë 50 meter katror. 5 të plota e 1 e 2 të aret është e barabart me 550 meter katror, sepse 5 shumëzu me 100 meter katror është e barabart me 500 meter katror plus 50 meter katror, ku na jep numrin 550 metër katror. 28 të plota e 1 e 2 të aret është e barabart me 2850 metër katror, sepse do të shumëzot numri 28 me 100 metër katror dhe fitoj numrin 2800 metër katror plus 1 e 2 të tashme e di se është 50 metër katror
dhe të gjitha këto gjithësi në japin numrin 2850 meter katror. Një e katërt e arit është 25 meter katror, sepse një e katërt e 100 meter katror është 25 meter katror. Si e gjejmë, ne duhet 100 meter katror të pjesëtojmë e 4 dhe fitojmë numrin 25 meter katror. 3 të plotat e 1 e 4 të arit është 325 meter katror, sepse nëse shumëzojmë 3 me 100 meter katror, fitojmë 300 meter katror plus 1 e 4 të e 100 meter katror, thamë është 25 meter katror, gjithsej na japin numrin 325 meter katror. 25 të plota e 1 e 4 të arit është e barabart me 4525 meter katror, sepse du të shumëzot numrin 25 me 100 meter katror, fitojmë numrin 4500 plus 1 e 4 të e numrit 100 meter katror është 25 dhe gjithsej në fund kemi 4525 meter katror. Vazhdojmë me detyren e 4-t. Në detyren 4 kemi shëndrimin e metrit katror në ari, duke u bazuar në shembujt paraprak. Për shembull, 701 metër katror është e barabart me 7 ari e 1 metër katror. 3260 metër katror është e barabart me 32 ari e 60 metër katror. 1524 metër katror është e barabart me 15 ari e 24 metër katror. 1807 metër katror është e barabart me 18 ari e 7 metër katror. 7825 metër katror është e barabart me 78 ari e 25 metër katror. Dhe 888 metër katror është e barabart me 88 ari e 88 metër katror. Në detyrën 5, nxënës të dashur, së bashku do të gjejmë se sa metër katror të sipërfaqes kanë mbetur pa u mbjellur në këtë tokë të cilat na kërkohet në këtë detyrë. Për shembull, në një sipërfaqe prej 168 arit, bujku mbolli me patatet 1/4 e sipërfaqes, 28 arit me perime, me pemë 8 arit dhe me bimë të tjera i mbolli 350 metër katror. Sa metër katror të sipërfaqes kanë mbetur pa u mbjellë? Me patate janë mbjell 1/4 e 168 arit, pra gjejmë se 1/4 e 168 arit është 42. Këtë numër e gjejmë kur të pjestojmë numri 162 me 4 dhe fitojmë pra 42 arit. Sa sipërfaqe kanë mbetur pa u mbjell nëse 22 are janë bjell me patate, 28 are janë bjell me perime, 8 are janë bjell me pem dhe 350 meter katror janë bjellur me bim të tjera. Së pari zbresim 168 are minus 22 are minus 8 are dhe do të fitojmë 90 are, të cilat duhet të zbresim me 350 meter katror. Për të kryer këtë veprim, një së pare 90 are i shëndrojmë në meter katror dhe do të fitojmë 9000 meter katror, të cilat i zbresim me 350 meter katror dhe do të gjejmë se 8650 meter katror të sipërfaqes kanë mbetur pa u mbjellur. Pra, në fund të gjetëm numrin e sipërfaqes në metër katror e cila ka mbetur pa u mbjellur dhe ajo është 8650 metër katror. Për detyrë të shtëpije, nxënës së dashur, ju do të një plotësoni detyrat të cilat nga metri katror do të shëndroni në ari. Për shembull, 3600 metër katror, sa ari janë gjithsej? Ose,
521.000 meter katror sa are janë gjithsej. 70.000 metra katror sa are janë dhe në fund 1.780.000 meter katror sa are janë. Nxënës e dashur, duke u bazuar në shembujt të cilët i zgjodhëm së bashku, ju do të keni shumë lehtë që të zgjidhni detyrat e shtëpisë, pra shëndrimin e metrit katror në are ose anasjelltas arit në metër katror. Ju faleminderit për vëmendjen e juaj, miru pafshim në orën e radhës.